Konstituojnë tre KZAZ-të e para në qarkun e Korçës dhe konkretisht ato me numër 73 dhe 74 që i përkasin Korçës dhe KZAZ-ja me numër 75 që i përket Kolonjës. Një gjë e tillë ka ndodhur një ditë më parë kur një grup i dërguar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mbritur në Korçë dhe më pas në Kolonjë për të ndjekur dhe certifikuar procesin e konstituimit të KZAZ-ve. Ndryshe nga zgjedhjet vendore të dy viteve më parë, përbërja e KZAZ-ve përveç përfaqësuesve të Partisë Socialiste është edhe me përfaqësues të Partisë Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialdemokrate. Sipas burimeve zyrtare, KZAZ-të e konstituara në Korçë dhe Kolonjë kanë 7 anëtarë dhe një sekretar i cili nuk ka të drejtën e votës. Në KZAZ-t me numër tek, kryetari është i Partisë Demokratike, ndërsa në KZAZ-t me numër çift, kryetari është i Partisë Socialiste. Sa i takon konstituimit të KZAZ-ve me numër 69 në Pogradec, me numër 70 në Maliq, 71 në Pustec dhe 72 në Devoll, një gjë e tillë do të kryhet ditën e premte, kur grupet të caktuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të vinë sërish për të marrë pjesë në këtë proces. Me përfundimin të premten të konstituimit të KZAZ-ve në të gjithë qarkun e Korçës dhe në të gjithë vendin, pritet të nisin edhe trajnimet për anëtarët e tyre, si dhe takimet e vazhdueshme për të marrë vendime mbi mbarvajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit të këtij viti.